13-tetorish, 85 vjetorin e lindjes së shkrimtarit shqiptar Dritroa Golli. Profesor, akademik, figurat e politikës shqiptare, por dhe lexues të thjeshtë u mblodhën së bashku në një konferencë jubilare në Akademinë e Shkencave, ku diskutuan vlerat universale të veprave të korifeut të penës shqiptare. Vetë Dritroi i përshëndeti përmes një video mesazhi. Falënderoj edhe 10 pjesë më ardhësit, këtu gjithë ata që kanë për të folur, dhe unë i falënderoj nga zemra për këtë nderë që më bëjnë mua. Ky përvjetor hedh dritë mbi tre dramat e pabotuara të shkrimtarit: Fytyra e dytë, Mosha e bardhë dhe Balad për një grua, të cilat vinë surprizë për lexuesin, por dhe për vetë Dritroa Gollin, merit për të cilat ka studiuesi Shaban Sinani. Për fat të keq, këto drama, duke mos qenë as pjesë e historisë së letërsisë, se s'kan ekzistuar si tekst, as pjesë e historisë të teatrit, sepse kanë qenë të ndaluara, kanë mbetur jashtë qarkullimit dhe është hera e parë që Akademia e Shkencave i vjen në qarkullim. Shkrimtari është njoftuar për botimin vetëm ditët e fundme. Unë kam pasur kontakt kur kam gjetur tekstin e dramës Balad për një grua. Ai nuk e kishte këtë tekst dhe i kam dhuruar një kopje duke e kërkuar në disa arkipa dhe që shumë i prekur. Dhe sot në mëngjes kur ishim për t'i uruar 85 vjetorin, u shpreh se unë këto drama i kisha menduar të humbura. Regjizori i njohur Ilia Tërpini ka preferuar dokumentarin për të përmbledhur jetën dhe veprën e Gollit, që nga koha kur ishte student në Peterburg. Ne për këtë film shkuam në Sankt Peterburg, ku gjetëm gjithë ato auditorët jashtëzakonisht ku ai ka studiuar 5 vjet, gjetëm pedagogët të cilët na folën fjalët më të mira për Dritroin dhe ata pyesin gjithmonë sa herë shkonte njëri në Rusi, pyeste ç'bëhet Dritroi i madh. Ishte e pamundur që të bësh ky film dhe mos tregosh se Dritroi kur ka qenë në Rusi është martuar me një grua ruse, me një vajzë ruse. Fatkeqësi e madhe që u prerë marrëdhëniet dhe u detyrua që Dritroi të mbetet kthej dhe ajo djali me gjithë gruan të mbetet nga krau tjetër. Po çfarë e bën kaq të veçantë shkrimtarin e Golli? Jo kjo e zjarr. Edhe mes të saj ai humori, ajo ironia e tij, ajo distanca me të cilën i shef gjërat. Prit edhe pak, titullohet libri më i fundit që del në treg në këtë përvjetor, kopjen e parë të së cilit autori e ka marrë në dorë nga e bija Elona Golli. Poezit kanë qenë në dërshkrim dhe botohen për herë të parë. Edhe posta shqiptare në 85 vjetorin e Dritroa Gollit ka emetuar pullën postare në nder të shkrimtarit të njohur.